Një udhëtim historik përmes gravurave dhe portreteve të autorëve të ndryshëm na kthen pas në kohë pikërisht në epokën e heroit kombëtar të shqiptarëve. Dokumentet e ekspozuara për herë të parë vinë në formë fragmentesh nga jeta dhe betejat e Gjergj Kastriot Skënderbeut në 555 vjetorin e ndarjes nga jeta. Kjo ekspozitë sjell për herë të parë disa këndvështrime të cilat kanë të bëjnë me një koordinim të gravurave të ndryshme të Skënderbeut, të cilat janë bërë në shekullin e 17-18 dhe janë një le të themi në kujtesën e memorien kolektive evropiane, jo domosdoshmërisht gjithmonë kanë ngjarë figurës së tij, siç mund shikohet dhe botimi i ilustrimeve edhe një herë të botimit të parë në gjermanisht. Synimi i kësaj ekspozite është njohja e historisë dhe figurave që kanë lënë gjurmë në të. Unë besoj se janë shumë të rëndësishme pasi Skënderbeu nuk është se është një figurë heroike e cila është thellësisht e prekshme, të paktën në perceptimin tim në Brezin, aq më tepër që orët e mesjetës janë shumë të pakta edhe në historinë në cilën zhvillohen dhe për më tepër që historia ka darë dhe lënd me zgjere historia e Shqipërisë në vitin e fundit në gjimnaz, çka besoj se do të jetë një do të duhet një rikorrigjim të paktën për historinë tonë të rëndësishme. Ekspozita Gjergj Kastriot Skënderbeu, kalor si lirisë së shqiptarëve, do të jetë hapur për të gjithë publikun në Muzeun Historik Kombëtar për gjatë muajit shkurt.